Përshëndetje të gjithëve, mirë mëngjes, miqtë të Rrezë e Dielli. Pas një fundjavë me diell dhe me temperatura të larta, ja ku po takohemi sërish prapë këtu për të nisur atë ritmin ton të përjavshëm. Edhe sot do të kemi mjaft të gjëra të këndshme këtu në Rrezë e Dielli. Jemi në këtë pjesë tonë të parë ku është paksa informative, por sigurisht do të vijojmë edhe me konkursin e kuzhinës, që sot ka hyrë në javën e tij të katërt me një nxënës të ri. Do të kemi mjaft hapësira që do t'ju vlejnë gjatë ditës dhe pse jo, për të nisur javën mbarë, besoj që shoqëria juaj do të jetë e këndshme dhe do të jetë një marrëdhënie e cila vazhdon gjithmonë. Mirë, unë dua që përshëndetjen e parë në këtë mëngjes ta bëjmë me zonjën Tefta, e cila është bërgati në kuzhinë, për të na thënë atë çka do të ndodhë në këtë javë të katërt të konkursit tonë. Dhe më pas do të vijojmë me të tjera gjëra. Zonja Tefta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Është Mirëmëngjes të gjithëve. një javë e re, unuroj që të shkojmë mbarë për të gjithë ne dhe ashtu dhe për ju. Po, sigurisht. Jemi në javën e katërt. Po. Çfarë do të ndodhë sot në Sot kuzhinë? që kemi një dialos edhe nga paraqitja, Po. edhe një simpatik, dhe mendoj që ashtu do t'jetë edhe në kuzhinë. Atëre do të na bësh Ashtu me më duket dije, mua, e kam do të psikologjisur. na i bësh me Eno. dije recetat e ditës që të shohim Kështu se si do të që ndihet. sot kemi Enon, Po. do të bëjmë dy receta, Po. si gjithmonë. Recetën e parë kam menduar të bëjmë një pizzë, e cila do të ketë në përbërjen e saj, edhe perime, do me thënë speca të kuqë, speca jeshil, nga dy ose nga një, si pas numrit të pjesarve të familjes, gjithashtu salqiqe, të cilat ne i kemi zgjedhur, salcë, domate, pure domate, djath kaçkavall, djath guda, e sigurisht do të jetë baza e picës, që është brumi i përbërë nga miell, maja, kripë dhe ujë, ujë të vakët, i cili do të qëndrojë. Do të përgatisim dhe një recetë tjetër, një supë mendova me thjerrza, me thjerrza ngjyrë portokalli, pasi i kemi të ndryshme, me një gotë thjerrza, gjithashtu një gotë pothuajse apo 150 gram ose mililitër pana dhe spinaq, kërpuda, do të bëjmë një përzierje të cilën do të na i bëj supën shumë të mirë, e cila do të na i bëj supën shumë të mirë. Limon, gjithashtu, për t'i dhënë shije, dhe këto të dyja receta do t'i përgatisim së bashku me Enon. Atëherë, zonja Tefta, unë po ju lë që të shijoni çajin Lipton, se e shoh që e keni vënë përpara dhe le të themi që është kthyer në zakonin e çdo mëngjesi këtu për ne në Rrezë e Dielli. Dhe pas edicionit informativ, unë do të vi patjetër që t'ju shoh bashkë me Enon se si do të bashkëpunoni në këtë ditë të parë të pjesëmarrjes së tij. Do të shihemi më vonë. Ju Po, përshëndes. po, po. Ndërkohë, do të kalojmë tek faqet kulturore të gazetave në disa prej mediave të përditshme të shtypit të shkruar që do të kemi në vëmendje. Në fakt do t'i referohemi fillimisht të suplementit Rilinda se të botuar në ditën e djeshme te gazeta shqiptaria.com dhe shohim si titull kryesor të shkëputur. Histori e panjohur e Skënderbeut, dorëshkrimi i 1752-shit i Mate Goriçi që zbulohet në Kroaci. Është një titull pra që ka të bëjë me heroin ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe me lidhjet e tij me Kroacinë. Pasqyrimi i të përndritshmi dhe të nderuarit fisnik Gjergj Kastrioti të quajtur Skanderbeg, një shkrim nga doktoreshet Leva Lala. Ndërkohë vjojmë pak më poshtë një shkrim nga Dhurata Hamzaj, Mimoza Arapi, një piktore shqiptare në rrethinat e Athinës, një muaj ekspozit me piktorin grek Nikos Zebekopoulos. Partia Komuniste Shqiptare lindi si Parti Nacionaliste Enver Hoxha e mbajti fshehur, përse dështoi plani që të caktoheshin nga Kominterni për Tiranën dhe si përfaqësues ndihmëtar nga Partia Komuniste Italiane. Dhe shkrimi i fundit për Rilindasin, mëkatet e Golemnos, parat i lakmojnë të gjithë. Në vitin 1867, një grumbull njerëzish shmendimën e dhëndrit të pabesit Golembo e lidhen në këmbë dhe tërhoqën zvar nga shkallët e shtëpisë. Kjo ka qenë gjithçka e shkëputur për suplementin Rilindasi në ditën e djeshme. Ndërkohë, do të vijojmë me të përditshmen panorama të ditës së sotme, ku në faqen kulturore mund të lexojmë: si futa arsimin shqip në Kosovë dhe mora në punë poradecin e Kokoshin. Botohet dhe tërkëmbimi mes Ernest Koliqit dhe Karl Gurakuqit. Në botën shqiptare se kuptoj pse unë njifem si intrigant, shpirt keq e shumë kush më urren pa pas fol kur me mua, shprehet Ernest Koliqi. Ndërkohë shohim dhe foto të publikuara të asaj periudhe kohe në të cilën Ernest Koliqi ka zhvilluar dhe krimtarinë e tij. Ndërkohë,
Një homazh i shkurtër në faqen 21, faqen kulturore të gazetës Panorama, homazh për Jakov Xhoxhën nga profesor Nasho Jorgaq, një shkrim i shkurtër në faqen 21 të gazetës Panorama. Ndërkohë, do të ndalemi tek e përditshmja Shqip, ku në vëmendjen e vjen në Imadhi Ismail Kadare. Lexuesi i huaj kërkon vetëm histori me Virgjëresha dhe Kanune. Dorota Horodiska, përkthyesja polake e Shqipes, vjen me një rrëfim për lidhjen e saj me Shqipërinë, veprat e Kadares dhe krizën e librit sot. Një shkrim i shoqëruar me një fotografi të Ismail Kadares dhe të përkthyeses polake të Shqipes. Ndërkohë, do të vijojmë me të përditshmen Shekulli, ku kemi në vëmendje ekspozitën moderne të Alush Shimës. Shqipëria moderne në pikturat e Alush Shimës. Mikrobota e ngurtë kulturore e regjimit komunist prezentohet në punët e Alush Shimës. Në punët e tij ndihet influenca dhe dialogu me pikturën moderniste perëndimore. Ky shkrim është shoqëruar dhe me disa nga punët e Alush Shimës të publikuara në territore të vogla në Galerinë Kombëtare të Arteve, pra në këtë ekspozitë me emrin Territore të Vogla. Ndërkohë, do të kalojmë tek e përditshmja MAPO e fundit për ditën e sotme, përsëri jemi tek i njëjti argument, Alush Shima, pikturat i fshihja në muret dhe tavanin e shtëpisë. Është një shkrim që na vjen nga Aida Tuci, piktori në një rrëfim për jetën e tij në diktaturë, si punon të fsheurazi, nudot dhe tablot, me copa gazetash dhe letra bigjozi. Këtu janë të publikuara në fakt dhe disa nga fotot e punëve të tij të bëra fsheurazi përpara viteve 90, pra në regjimin komunist. Miqtë rreze dielli, ky ka qenë në fakt, kjo ka qenë gjithçka e shkëputur nga faqet kulturore të gazetave të disa mediave të përditshme në këtë ditë, në ditën e sotme, ndërkohë që unë këtu pranë kam dhe kolegën Dhurata Hamzaj, e cila le të themi na është bërë tani një mikeshe rreze dielli në lidhje me gjithçka që na vjen e shkëputur në faqet kulturore kryesisht të gazetës tonë shqiptaria.com. Dhurata, unë të falenderoj që jeni në këtë mëngjes këtu dhe është vërtet këndshëm kur diskutojmë së bashku. Ne në fakt do të ndalemi te një nga shkrimet tuaja të ditës premte, ku ju keni sjell në vëmendje një nga talentet shqiptar të baletit dhe të koreografisë, siç është Eno Peçi, një balerinë dhe koreograf i cili operon në Vjenë, dhe është larguar që herët nga Shqipëria, pra që në moshën 15 vjeçare, ju nga ato kërkimet siç bëni, le të themi, gazetarët e kulturës, keni mundur që të hulumtoni dhe të zbuloni atë çka vetë kritika austriake, ka vieneze, ka shkruar për Eno Peçin, gjë që nuk është e lehtë, apo jo? Nuk është e lehtë të kesh një shkrim kritik. Madje, unë kam përmendur aty, si rall kush, Eno Peçi ka dedikime shkrimesh kritike. Madje, shkrime kritike që përmbajin faqe të tëra, mund të jenë deri në 2-3 faqe Word, i dedikohen vetëm Eno Peçi. Po, Dhurata, në fakt, unë do doja që të diskutoni pak më gjatë për Eno Peçin e tij në Vjenë dhe për krimin e tij të fundit që na vjen nga një këngë e Aurela Gaçës, po fillimisht do doja të dëgjonim pak disa ngjarje të rëndësishme që lidhen me datën e sotme, me 29 prillin, dhe do të zhvillojmë më njëherë këtë argument të cilin sapo e nisëm. Prill 2013, diedhi ka lindur në orën 5:41 minuta dhe do të perëndoj në orën 19:36 minuta. Kozgjatja ditore do të arrijë në 13 orë 55 minuta e 9 sekonda. 29 prill 1980, ndëron jetë regjizori i njohur britanik Alfred Hitchcock. Ka lindur më 13 gusht 1899 në Londër dhe ka vdekur më 29 prill 1980 në Los Angeles. Ishte një regjizor dhe producent filmi me preardhje angleze. Më 20 prill 1955, Hitchcock do të marrë në shtetësinë amerikane. Ai ka realizuar mbi 50 filma. Megjithatë, në karrierën e tij ka provuar zhanre të ndryshme dhe shumica e filmave të tij janë të përzierë me humor. 29 prill 1818, lind perandori Aleksandri II i Rusisë.
Aleksandri II i Rusisë ka lindur më 29 prill 1818. Në vitin e parë të mbretërimit ai është përkushtuar ndaj luftës së Krimnes. Vendi kishte qenë i lodhur dhe i poshtëruar nga lufta, kështu që inkurajuar nga opinioni publik, ai filloi një periudhë të reformave radikale. Më 29 prill 1925, Adolf Hitler dhe Eva Braun janë lidhur në martesë vetëm për një natë. Hitleri e ktheu më shumë vëmendje ndaj Braun pas vetvrasjes së të bijës. Braun tentoi të vetvritet një herë në vitin 1932 duke qelluar veten me pistolet në qafën e saj. Gjithashtu ajo tentoi të vetvritet për herë të dytë në vitin 1935 duke marrë mbi dozë ilaçesh gjumi. Pas rikuperimit të Braun, Hitleri u bë më i dhënë pasaj duke i bler një vilë dhe gjithashtu një Mercedes. Ky pra ka qenë almanaku i ditës së sotme. Dhurata dëgjuam disa ngjarje që lidheshin në fakt të rëndësishme që lidheshin me datën e sotme. E kemi tashmë zakon të çdo mëngjesi këtë. Ndërkohë që rikthehemi tek argumenti që nisëm pak më parë. Ju i keni kushtuar një vëmendje të veçantë pra Eno Peçit, një balerin dhe tashmë koreograf, i cili sipas kritikës ka ndryshuar dhe faqen e koreografisë në operën e Vienës. Çdo të thotë kjo, si arritët ju të bini në kontakt me këtë koreograf, të dini që ekzistonte një djalë i famshëm dhe i talentuar për të cilin nuk është se është folur shumë më parë këtu tek ne. Në fakt, disa vite më parë është përmendur për shkak të disa premierave që ka dhënë, një lloj publiciteti që është bërë spontanisht, por Eno Peçi ka një karrierë që e ka nisur që në moshën 15 vjeçare në Austri, një karrierë të cilën e ka bërë me kokëfortësinë e tij, ishte me një grup ansambël vallesh nga Shqipëria dhe ai tha një ditë që unë do iki, do të shkoj jashtë për të zhvilluar karrierën time. Ishte shumë i vogël, një moshë që nana, prindrit donin ta kishin pranë. Dhe ai shkoi vetëm për 4-5 ditë për ansamblin dhe pritej që të kthej dhe të takoj me prindrit, por nuk u kthye më. Vendosi që të zhvillonte karrierën atje. Kuptohet, është një fillim i dhimbshëm, me një fillim me sakrifica, por që ati i dha forcë, ambicie, kurajo për të arritur në majat. Në fakt tashmë tepër duke ju referuar dhe Austrisë dhe Vienës, që është një ekziston një konservatorizëm artistik për sa i përket personaliteteve në, sidomos në fushën e baletit. Edhe një lloj sqime, kemi të bëjmë me një publik sqimatar që nuk është entuziast për çfarëdo lloj gjëje, aq më tepër kur bëhet fjalë për koreografi moderne, duhet të rrezikosh shumë. Dhe pikërisht këtë herë Eno Peçi ka pasur një risk sepse ka operuar, ka eksperimentuar me një koreografi moderne, duke futur aty edhe një këngë shqiptare. Po, këngën e Aurel Agashës, po. Vin me këmbë dhe vin pa kokë. Po. Domethënë aty është ajo muzikaliteti, plaga e dhimbjes e emigrimit. Eno Peçi është edhe nga Vlora dhe ka çikat e jehonën e labrishtes, e iso, e muzikës popullore, por sidoqoftë ai është një koreograf që eksperimenton në një publik vienez. Dhe aty ai duhet rrezikoj fort. Megjithatë, aty thotë Eno që drejtori i operas më dha lirin të bëja ç'të doja. Pse? Sepse ai ka krijuar bindjet. Është pjesë e trupës të baletit në operën. Ai tani ka marrë në dorë trupën e baletit të Vienës sepse në këtë rast ai është koreograf, ku ka bërë muzikën vet, ku ka ndërthurur muzikantë të njohur me sepse është një ndërthurje me një këngë të Aurel Agashës, me një muzikë të përpunuar vet dhe mbi këtë muzikë të ideuar sipas konceptit të tij, duke krijuar një kolazh të një moderniteti skenik, ai ka marrë në dorë trupën e Vienës, një koreograf shqiptar që e drejton trupën e Vienës dhe i thotë do të dali kjo pjesë kështu si dëshiroj unë. Dhe krimi i fundit i tij në baletin Mjekra Blu ashtu e titullonte dhe kritika kur bënte përcaktimin. Kritika i kishte shkruar një faqe të tërë dhe thoshte Eno Peçi takim me Mjekrën Blu. Domethënë vetë titulli të krijosh të bësh një shkrim kritik për një premier të tërë ku ka dhe balerin të tjerë që luajnë role kryesore dhe madje të gjithë balerinë të rinj kishin marrë personazhet kryesore dhe ti kushtosh Eno Peçit, kjo është shumë domethënëse. Kritika edhe ishte në gjuhën gjermane, në përpoqim ta përkthenim, ishte me shumë superlativa për mënyrën se si luante Eno Peçi si balerin tek Mjekra Blu, si e zotëronte personazhin. Në gjithë këto vite sakrifice, besoj që ja kanë vlejtur, ju si rat në kontakt durata me këtë kritik apo duke humbtuar në faqe dhe në biografi. Siç e dini, gjithmonë jemi në kërkim të një lajmi dhe një lajmi të veçantë, sepse ajo është çfarë është lajm, pastaj për të bërë gjëra kulturore gjithmonë ka mundësira, por çfarë është lajm dhe aty në duke kërkuar kalendaret e operës
operave botërore, që mund të ketë një lajm, mund të ishte Eno Peç, por mund të ishte edhe një personalitet botëror që nuk da kishim sjell me siguri në lajmet tona, por ja Eno Peç kishte një koreografi moderne. Dhe shikoj një artikull kritik të 2013, jo 2013, po të prillit 2013, ku përcaktonte vlerat e Eno Peçit si koreograf. Dhe Eno Peçi me dy koreograf të tjerë thuaj këta po ndryshojnë operën e Vjenës, po japin një drejtim të ndryshuar. Do thotë që këta koreograf modern po e sjellin rrisi, po e sjellin vërtet vlera operës së Vjenës, kuptohet në aspektin e koreografisë dhe të baletit. Me sa duket nëpërmjet muzikës së përdorur, duket që Eno Peçi lidhet me Shqipërinë ka të forta, edhe pse është i larguar që herët që në moshën 15. Ne i marrim një intervistë, megjithëse unë them është e vështirë ta intervistosh, sepse ju e keni pasur fort të vështirë pra. Po me copa ja shkëputëm atë intervistës, çfarë është pjesa, çfarë po bën, me shpejtësi. Nga aktivitetet e shumta që ai ka për të sjellë atë lajmin e duhur dhe pastaj informacion kishte plot në këto revistat. Ja, aty në gazetë është një kopertina e një reviste ku është ai duke kërcyer një performancë. Çfarë ju bëri përshtypje nga ajo që shprehu Eno Peçi në këtë intervistë të shpejtë që ju me zonja shkëputët? Se, nga e Aurel Gaci, se është edhe guxim, se ti ke ndërkohë ke muzikant të shquar, muzikant modern dhe ti fut një këngë që është një këngë, mund të quhet ndoshta modeste për sa i përket ndoshta nivelit ndërkombëtar. Nivelit muzikor, muzikor, sepse interpretimi të gjitha janë këto. Do është një këngë, një këngë let, nuk është një muzikë simfonike, një muzikë klasike, atëherë në një balet modern këtë këngë. Kënga thot ai për mua thot gjithçka, sepse Eno Peçi ka ikur 15 vjeç nga Shqipëria dhe ajo plaga e emigrimit, ndarja me njerëzit, dhimbjet që t'i jep largësia, distanca, ai ka ikur në vitet e vështira 97-98 për të zhvilluar karrierën atje, sepse nuk e gjente, mendoj një adoleshent çfarë mund gjente në ato vite të rrezuara këtu dhe të gjitha këto ai ka si light motiv. Ndoshta nuk do të përdoret e gjitha, ndoshta nuk do të zotërojë gjithë skenën kjo muzikë sepse ai ka rreth 3-4 autor muzikor. Po një për përmbledhje, por motivi i dhimbjes, motivi i zotërimit dashurisë mbi dhimbjen, siç thot kritika për Eno Peçin, sepse kjo është sfida e njeriu, që pavarësisht se ke kaluar situata të vështira, dhimbje, të mos e gërsosh për të bësh akoma më tepër artist, të lartësohesh akoma më tepër si njeri, kjo është edhe sfida e tij, edhe sekreti i arritjeve e bën atë që të përdorte motivin e kësaj këngë. A ruante marrëdhënie me artistët shqiptar? Çfarë shprehte për Shqipërinë? Eno është i zënë, por me familje familjen po, madje në një orë që ai ishte gati për të nesme në gjiste premierën, në orën 3 mbasdite, në ditën e provave generale, ai merr lajmin e vdekjes gjyshes nga nëna dhe gjithsesi kryen gjithçka me gjithë. Do edhe aty arrin në intervistë të lutem thotë që një t'ja dedikoj paktën sepse ai nuk mund të shkëputet për të bërë këto ceremonira familjare, është aty në skenë dhe një fjalë, një dedikim, një frymëzim për ty, për shpirtin e gjyshes, unë do të bëj diçka akoma më të mirë. Domethënë dashurinë me Shqipërinë. Ai vazhdon ta ruaj. Dhurata, unë të falenderoj shumë për këtë emocion që na solle në lidhje me këtë intervistë me Eno Peçin. Unë të pres përsëri këtu në Rezë Dielli.